Nëse do të referohem rastit të Durrësit, që e përmenda edhe një herë, ne po merremi pak vetëm me këto raste për të treguar fenomenin. Në kohën kur ish zyrtarit i është bërë video, ai ka patur, ka qenë pikërisht momenti kur duhet, dhe kjo është mëse e sigurt, sigurisht, duhet të hidhte një firmë për një tender apo për një çështje të caktuar, të cilën duhet ta hidhte i indinjuar, sepse nuk meritohej dhe nuk duhej të hidhej ajo firmë për shkak se ishte antiligjore. Dhe për ta futur në kthetra, personit të cilit i duhej firma, i është dashur të implementoj të marrë këtë vajzën dhe t'i bëj videon dhe më pas përmes saj videoje t'i bëj presion që të hedh firmën për të marrë gjën të cilën dëshironte. Dhe ndosht shpeshherë që këta i bëjnë për qëllime të tilla. Igli, ju kemi në një informacion apo si mund të vazhdojt? Po të analizosh deklaratën e gjicit pas publikimit të videos, kur tha të dorëheqen, ai akuzonte kundërshtarët politik që ja kishin bërë këtë video. Pra, kjo tregon që këto politikanët tonë të sotëm kanë arritur në një gjendje sa që i bën video njëri tjetrit për të goditur. Pra, duket qartazi që goditjet janë brenda politikës, ja bën videot njëri tjetrit me planifikime, por në rastin e gjithë dyshohet që është bërë brenda Partisë Socialiste, nga vetë persona brenda Partisë Socialiste dhe nuk është kundërshtari politik i krau tjetër, si që specifikon dhe gjitësi në deklaratën e ti. Dhe njerë lufta brënda lojt është më ashtë. Jo, kjo është që gjithë. Ka rritur ajqë kesh gjende sa ka filluar dhe lufta brënda lojt, brënda të një të spartin. Lufta brënda lojt në Partinë Socialiste ka shumë kohë që ka njësër. Ka njësër sot. Ka kohë që ka njësër, duke qenë se po, dhe pushteti dhe vetë lëvizit që janë bërë brënda Partinë Socialiste duke që janë të shumëta në kontekstin dhe të përballë. Por gjithsesi, në fakt, edhe të deklarata e gjicit duhet të mbande apo duhet të kishte parimisht të qëndronte të faj vetë, se sa të jithë akuza. Në fakt, ta i e pranoj. Pranoj një mardhënje dhe nuk kishte të farë. Pa e akuzoj kundushtarët politikë, s'pak duhet të marrë në pytje Safet Gjicin dhe të tregoj kush janë këto kundushtarë që kjo akuzon. Pra, Safet Gjicin e dika kush e ka bërë video, të tregoj, të merën personat. Spaku s'ka nevoj, letë pyës i vajzën kushe ka bërë video. Spaku e ka. Duke në video që ne... Pra të regon që ka një konflikt. Video që ne nuk e transmitojmë do dhe për çështje etike, por dhe pse politikat e YouTube-it nuk e lejon, duket që kamera ishte vendosur në çantë. Dhe do doja t'ju pyës janë fakt, këto janë çantat cilat vina postafat, apo montohen, si janë të proceduara, këto ka një, në që se do t'keni një informacion... Oke, po flasë unë me qënë se edhe kam punuar, po sigurisht nuk mund t'jap shumë informacione, për shkak se dhe konspiroj kolegët e mi të cilët punojnë për ditë për të zbuluar fenomene të rënda shëqërore me këto punë. Është shumë e thjeshtë të bësh një çantë mikro, shumë e thjeshtë ta montosh, mjafton, janë thjeshtë çështje vidash, është thjeshtë çështje teknike, është gjëja, mjafton ti ta kesh mikron me vete dhe për ta montuar në një çantë është gjëja më e lehtë e mundshme. Por se e ka marrë çantën gati, se e ka montuar në çantën e saj, kjo pa dhe se ku e ka marrë ato çantë, pastaj kjo mbetet për të diskutuar, por janë, ti mund t'i blesh fare mirë dhe vetë, sepse i gjenë krejt lehtësisht, sepse e një njëse e mirë e teknikës, i gjenë fare lehtësisht edhe në internet dhe mund t'i blesh. Sepse, Aida, dhe për të çështje informacioni, në fakt, këto janë teknikat cilat shërbimet sekrete i përdorin shpesh. Sigurisht. Por çdo shtet ka shërbimet sekrete të veta dhe përshtatet në teknologji. Dhe pyetja është që ose do të kishin një informacion që çfarë teknologji mund tjetë, apo kjo përdoret nuk është... Teknologji tradicionale dhe më e thjeshta e mundshme, e cila përdoret masivisht sigurisht në Shqipëri dhe në mediat që bëjnë emisione investigative. Pra, çanta është çanta dhe mikrokamera të tilla, gjërat e fundit, pse ka metoda më sofistikuara që ti mund të vësh çipe e të tjera, por që janë më të kushtueshme. Qipe edhe në kopës këmishe. Po, edhe kopës këmishe. Po, do doja në fakt, Aida, ka pajisë, sepse në për biseda, apo në tryeza, apo tek qytetarët, dëgjojnë shpesherë që thonë që njerës të pushtetëshëm vën anti-përgjus në përzyra, apo vën dhe detektor cilët i ndërpresin, apo i prishin dhe i mashet, që fse po flasin për video në Safet Gjicin, që fse do kishtë një detektor, asë gjë nuk do dukej në atë që bëndë Safet Gjici. Êshtë e vërtet kjo gjë, apo... Më kanë ndodhur që kur kam hyrë në një zyrë shtetërore, filloj duke qeshur, në atë kohë më punoja në një emision investigative, dhe më tha, pa me rakse dhe po të kesh mikrokamera me vete, unë kam detektorin, kështu që i thash dhe besoj detektori jote e tregon që unë jam pa mikrokamera me vete. Kështu që ka, pa tjetër, ka pa isjet të tila.
janë të kushtueshme dhe zyrtar të shumë t'i përdorin.